Bonjour, aujourd'hui notre sujet de grammaire c'est l'impératif. Pra njohurja gramatikore sot do të jetë l'impératif urdhëroria. L'impératif exprime un ordre, une invitation ou un conseil. Urdhëroria shpreh një urdhër, një ftesë ose një këshill. Par exemple, un ordre, montez les cartons. Une invitation, venez visiter la maison. Un conseil, faites attention. L'impératif a trois personnes. Deuxième personne singulier, tu. Première personne pluriel, nous. Deuxième personne pluriel, vous. Pra urdhëroria ka tre veta, ka vetën e dytë njëjës, ty, vetën e parë shumës, nu, e vetën e dytë shumës, vu. Folja në urdhërore përdoret pa përemri vetor dhe ka formën e foljes së kohës së tashme. Përjashtim bën veta e dytë njëjës e foljeve të grupit të parë, avec ER. Voyons le tableau. Shikojmë pak tabelën. Verbe au présent, sujet plus verbe. Folja në kohën e tashme ka kryefjalën dhe foljen. Verbe à l'impératif, verbe pas de sujet. Folja në urdhërore, foljen vetëm, s'ka kryefjalë. Des exemples. Tu montes, le verbe monter. Monte, impératif. Vini re, është folje e grupit parë, në vetën e dytë njëjës ka së, mbaresën së, kjo mbaresë nuk do t'jetë më në urdhërore. Do ta kemi monte avec e, vetëm me e, sans s. Nous montons, montons impératif. Vous montez présent, montez impératif. Folja entrer. Tu entres, deuxième personne. Présent, co-attachme. Entre, impératif urdhërore. Et le verbe aller. Tu vas. Veta e dytë njëjës va urdhërore. Pra, nuk e ka sën. Edhe pse nuk është folje e grupit parë, folja aller, ndjek rregullin e foljeve të grupit parë, nuk e merr sën e vetës së dytë njëjës tek forma urdhërore. Mbajini mend. Mirë. Foljet e grupit të dytë dhe të tretë kanë të njëjtën formë të tashme. Regardons le tableau. Venir, par exemple. Viens, venons, venez. Prendre, prends, prenons, prenez. Faire, fait, faisons, faites. Écrire, écrit, écrivons, écrivez. Et maintenant, regardons les exercices. Exercice 6. Cherche dans le dialogue les 7 formes verbales à l'impératif et trouve la personne. Kërkon në dialog 7 format foliore në urdhërore dhe gjej veten. Entrer, vous, la personne, është veta e dytë. E comme ça, dhe kështu do të kërkojmë të tjera folje në dialog dhe i gjejmë së bashku. Venez, vous, deuxième personne pluriel. Montons, nous, première personne pluriel. Montez, vous, deuxième personne plurielle. Prends, deuxième personne singulière. Faites, deuxième personne plurielle. Et regarde, deuxième personne singulière. Foljet që gjetëm në dialog do t'i vendosim këtu tek ushtrimi. Et maintenant, exercice 7, ushtrimi 7. Complète avec les verbes de l'exercice 6. Plotëso me foljet e ushtrimit 6. Kemi tabelën e foljeve, kemi foljen monte, entre, aller. Do të plotësoni me 3 folje të tjera të marrë nga ushtrimi 6, tabelën. Monte, monte, monton, monte. Entre, entre, entron, entre. Keni kujdes tu tek nuk e keni sën tek veta e dytë, sikurse monte edhe entre pasën në fund. Aller, va, allons, aller. Mund vazhdoni me venir, prendre, faire. Exercice 8. Classe les verbes. Classe les phrases. Ndaj fjalit. Entrez, venez visiter, montons, montez les cartons, prends le sac, faites attention, regarde. Sipas nuancës që shpreh urdhërorja, do t'i ndani fjalit e mësipërme në 3 kolona. Nëse është një urdhër, do ta vendosni tek un ordre. Nëse është një ftesë, do ta vendosni tek une invitation. Dhe nëse është shpreh një këshill, tek un conseil. Et comme ça, vous allez faire exercice 8 et exercice 7, devoir de votre cahier.
Në fletorën tuaj do të punoni ushtrimin shtat edhe 8. Merci et au revoir!